Një fund tragjik ka pësuar një familje nga Fieri, teksa pjesëtarët e saj po udhtonin me një automjet në orët e vona të mbrëmjes. Katër personat e një familje kanë humbur jetën si pasojë një aksidenti të rënd automobilistik në orët e vona të natës së mbrëmshme. Ngjarje tragjike ka ndodhur në autostradën Levan Tepele në vendin e quajtur Porroi I Mollasit, ku automjetin me të cilin pesantar të familjes Ismaili po udhtonin në drejtim të Fierit. Si pasojë ka mbetur të vdekur Pullumbi Ismaili, 55 vjeç, I cili ishte edhe drejtuesi I automjetit, ndërsa mësohet se ishte I pari që ka humbur jetën. Ndërkohë disa minuta më vonë nuk kanë mundur të mbijetojnë si pasojë e plagëve të mëdha që kishin marrë në trup dhe nëna e familjes Sanife Ismaili, 52 vjeç, si dhe dy djemtë e tyre, Ajet Ismaili, 25 vjeç, Ismaili Ismaili, 23 vjeç. Nga aksidenti ka mbetur e plagosur bashkëshortja e njërit prej djemve, Suela Shanaj, 19 vjeç, e cila sipas burimeve nga spitali rajonal në Fier, ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Mësohet se pesantarët e familjes po vinin nga Përmeti në drejtim të Gorishovës në komunën Cakran të Fierit, aty ku jetonin. Pesë pjesëtarët e të njëjtës familje po udhtonin në të njëjtin automjet kur makina ka dalë nga rruga si pasojë shpejtësisë së lartë. Policia e Fierit ndërkohë ka shkuar në vendin e ngjarjes dhe ka nisur hetimet rreth saj.